Dy punonjës policie në Tiran janë vënë në pranga mëngjesin e së shtunës, pasi akuzohen për grabitje me dhunë. Ata ishin mbajtur në vëzhgim për disa kohë nga agjencia e mbikëqyrjes policore, derisa u arrestuan në flagrancë. Dyshime ndaj dy efektivëve, Sergio Cani 22 vjeç dhe Sajmir Muzikanti 39 vjeç, kishin nisur pas kallëzimit nga dy qytetarë që ran prej e grabitjes në zonën e liçenit artificial në Tiranë. Mësohet se deri më tani, ndaj efektivëve janë kryer 9 kallëzime, por policia ka dokumentuar vetëm 3 raste grabitjesh. ABC mëson se dy policët ndalonin persona të ndryshëm, kryesisht të rinë në moshë, për kontroll, për ta bërë sa më të besueshëm aksionin e tyre. U vinin edhe pranga të ndaluarve, pasi u merrnin paratë, celularët apo dhe sende të tjera që kishin me vete, ata i lironin. Sipas burimeve, 22-vjeçari Sergio Cani ishte polici patrullës në komisariatin numër 1 në kryeqytet, ndërsa Sajmir Muzikanti, polic bashkiak. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.